Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Që kur shoqa ime më tregoi këtë sekret, rrobat e mia janë borë të bardha. Të gjithë dim që njollat e mishit dhe të verës në një këmishë të bardhë janë ndoshta më të vështirat për pastrim. Disa njolla janë aq të vështira sa as detergjentët e pastruesit më të kushtueshëm nuk mund t'i heqin nga rrobat. Por çfarë mund të bëjmë për t'i zhdukur ato? Mos u shqetësoni, ka disa metoda për t'i larguar këto njolla lehtë dhe me një herë. Ato do t'i bëjnë rrobat tuaja të pastra dhe të bardha. Megjithatë, ndodh që produktet e kushtueshme që shpesh zbulojmë në treg nuk mund të heqin njollat, përveç këtyre përzierjeve të bëra në shtëpi, pavarësisht faktit se ato janë plot me shumë komponime kimike. Këtu ju japim një përgjigje për këtë dobësi, dhe ju do t'i pastroni të gjitha njollat nga rrobat tuaja, thjesht nëpërmjet përdorimit të këtyre metodave, të lehta dhe mjedisore. Sot buke. Përgatiti një përzierje për një gotë sot buke dhe 4 litra ujë, dhe fusni një rrobat në të. Pak minuta më vonë, do të jeni në gjendje të shihni rezultatet dhe ngjyra natyrale e rrobave do të kthehet. Uthull dhe limon. Një përzierje mrekullueshme për prastrimin e rrobave. Ajo që duhet të bëni është të shtoni pak uthull dhe pak lëng limoni në pastruesin e zakonshëm dhe pastaj të lani rrobat. Kjo përzierje është shumë efikase në heqjen e njollave dhe pse ka një erë të fortë. Aspirin. Merrni një tast me ujë dhe shtoni 6 aspirina të grimcuara në të dhe pastaj lini rrobat në këtë përzierje për rreth gjysmore. Pas kësaj lani rrobat me detergjentin tuaj të zakonshëm dhe ata do të jenë të pastra dhe pa njolla. Si ti mbani rrobat gjithmonë të bardha pa përdorur klor. Rrobat e bardha kanë tendencën për të njollosur shumë lehtë me çdo lloj substance që vjen në kontakt me pëlhurën tuaj ose pasi përdoret. Tashmë fillon të shfaqet në ngjyrë të verdhë. Për të zbardhur rrobat tona, ne pothuajse gjithmonë përdorim kimikate që ata i shesin në treg, veçanërisht ato tonë të bardhë dhe të pastër të rrobave tona. Është vërtet se këto produkte funksionojnë në mënyrë efektive dhe mund të jenë zgjidhja më e thjeshtë për zbardhjen e rrobave. Megjithatë, kimikatet e përdorura në këto produkte nuk janë as pak të shëndetshme dhe gjithashtu mund të dëmtojnë mjedisin. Për të parandaluar aksidentet me produkte klori dhe të zbardhoni rrobat në një mënyrë më miqësore me mjedisin, atëherë do të ndajmë 5 trupa pastrimi me produkte natyrore që ju mund të merrni në konsiderat për të hequr qafe, njollat dhe për të rimarr ato të bardhën me shkëlqim nga rrobat tuaja. Uthull e bardhë. Përveç të qenit një produkt që ndihmon në heqjen e njollave dhe papastërtive, uthulla e bardhë nuk është agresive me pëlhura dhe i ndihmon ato të zbuten në mënyrë që ata të mos kenë nevojë të përdorni zbutës pëlhurash. Si ta përdorni, shtoni një deri në një filxhan në uthull të destiluar të bardhë në detergjentin tuaj të pastër natyror dhe lani si zakonisht. Nëse veshja juaj ka njolla në qafë, nën sjetull apo zona të tjera, aplikoni uthull në zonën e prekur dhe lëreni të veprojë një orë para shpëlarjes. Sot buke është një produkt që përveç të qenit shumë i lirë, vepron thellë në pëlhur, duke eliminuar njollat dhe duke siguruar butësinë ndaj pëlhurave. Si ta përdorni? Shtoni një të dytën filxhan sot buke në detergjentin tuaj natyral dhe kryeni një larje të zakonshme. Mos harroni të ndani gjithmonë rrobat e bardha nga ato me ngjyrë. Për pika më të mprejta, aplikoni direkt të përzirë me pak lëng limoni. Perodiks hidrogeni. Perodiks hidrogeni është një produkt që ndihmon në zbardhjen dhe kujdeset për veshjet, sepse nuk përmban klor.
Si ta përdorni? Në larje normale, shtoni një të dytën, gotë periodik si hidrogeni, 3% me detergent normal, gjithashtu mund të aplikohet direkt në njollë. Lëng limoni. Lëng limoni është një astringent natural i cili pastron thellë, heq të gjitha llojet e papastërtive dhe lër lirinë e freskët të bardhë. Si përdoret? Mbushni një tenxhere me ujë dhe feta limoni. Derdhni pak dhe pastaj thithni rrobat për një orë përpara se t'i lani rregullisht. Një tjetër alternativë mirë është përgatitja e një zgjidhje sapuni. Një lugë gjelle krip dhe lëng limoni. Thithë rrobat në këtë përzierje, pasta lërni të thahet në diell. Qumshti. Ky përbërës i natyrshëm ndihmon për të kujdesu për rrobat dhe i ndihmon ato të zbardhen. Rekomandohet për veshje delikate ose pa mbuku. Si ta përdorni? Thithni veshje në një tas me qumësht, lërni aty për disa orë dhe pjesi zakonisht. Këshilla për të mbajtur rrobat e bardha. Veshjet e bardha kërkon kujdes të veçantë për ta mbajtur atë në gjendje të mirë dhe me një ton të shndritshëm. Nëse kjo ngjyrë është e preferuara juaj për zgjidhjen e rrobave, nuk duhet t'i humbisni këto këshilla. Përdorni zbardhues kimik në rrobat e bëra nga polister ose prej pambuku, pasi kjo mund të japë një reaksion kimik në mes të klorit dhe polisterit e cila zakonisht shkakton veshje të verdhë. Kushtoni një vëmendje të thellë ujë që përdorni për larje, pasi ndonjëherë mund të jeti brenjtur dhe kjo i bën rrobat tuaja të duken akoma dhe më të verdha. Kur lani rrobat mund të përdorni një boraks pak të holluar, kështu që ujë të zbutet dhe nuk ka një rrezik të errësimit të veshjes. Ndërkohë për të shmangur njollat. Në rroba të bardha nuk duhet të përpiqeni të aplikoni parfume, deodorant dhe kimikate të tjera që mund të kontaktojnë me pëlhurën. Zakonisht të gjitha këto përfundojnë duke krijuar pika të verdha në veshje. Përpiquni të thani rrobat tuaja të bardha në diell, pasi rrezet ultraviolet ndihmojnë në ruajtjen e synimeve të ndritshme dhe të bukura. Ky është sekreti shumë pritur që ju fal bardhësinë në rroba. Mbajtja e rrobave të bardha pas çdo larje është një nga synimet e çdo ambiente të mirë. Mjafton që të keni 5 kokra aspirin, të cilat pasi ti keni shtypur në trajt pluhuri, duhet t'i shtoni në një enë me 3 litra ujë të ngrohtë. Zhytni rrobat në enën me ujë dhe lërini aty për 2 deri në 3 orë. Më pas futeni në lavatriçe dhe në vend të detergjentit shtoni uthullmolle dhe sot buke. Këta dy përbërës do të përforcojnë akoma më shumë efektin zbardhues të aspirinës. Përveç bardhësis, rrobat tuaja do të mund të ekurosen, edhe më lehtë falvetive zbutëse, të uthullës së mollës. Provoni këtë truk dhe nuk do të zhgënjeni, dhe as nuk do të hishni dorë lehtë. Kjo është arsyeja përse duhet të përdorni uthullën për larjen e rrobave. Shndrit ngjyrat. Shtoni një gjysmë kupe uthull tek rrobat para larjes, ndihmon detergjenti të bëjë mirë punën e tij, duke i mbrojtur rrobat nga çngjyrosja dhe heqja e njollave që mund të lënë detergjente tek njollat. Zbut rrobat. Zëvendësoni zbutësin komercial me uthullin e bardhë të distiluar. Uthulla vepron si një zbutës natyral i rrobave, pa lënë asnjë shenjë nga pas. Shtoni një të dytën kup uthull në shpëlarjen e fundit. Zbardh rrobat e bardha. Mbani të bardha rrobat e bardha dhe hiqni njollat me uthull. Që të hiqni njollat, shtoni një dhe një e dyta kup uthull në procesin e fundit të shpëlarjes. Që të hiqni njollat, vendosni një enë të madhe të zjej dhe shtoni një kup uthull. Hiqeni enën nga zjarri dhe fusni brenda të bardhat. Lëreni gjatë gjithë natës dhe më pas larni si zakonisht. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.